Lajmi për largimin e noteres Luana Alonso nga fshati olimpik për sjellje të papërshtatshme shkaktoi shumë diskutime. Ndonëse zyrtarët e misionit Paraguan nuk dhanë më shumë detaje për vendimin e tyre, duke u mjaftuar me faktin se prania e saj ndikon negativisht tek bashkudhëtarët e saj. Ajo që duket se e ka djegur ishin postimet në rrjetet sociale, pas përfundimit të garës në lojrat olimpike në Paris. Në ditën e parë të lojrave, ajo i kishte dalë e gjashta në 100 metra dhe nuk arriti të kualifikoi në gjysmën finale. Sipas Daily Mail, një nga gjërat që ndikoi negativisht ishte se Alonso, 20 vjeçe, zgjodhi të vishte rrobat e saj në vend të atyre të delegacionit të Paraguajt. Ajo kishte postuar edhe foto në rrjetet sociale nga shëtitjet e saj në Paris dhe vizitat në butiqe veshjesh dhe restorante. Alonso gjithashtu ka vizatuar edhe Euro Disney dhe ka realizuar foto të ndryshme. Pas bujës, Alonso, 20 vjeç, ka reaguar përmes një postimi në Instagram ku shkruan: "Dua ta bëj të qartë se nuk jam pushuar nga puna, as nuk jam dëbuar nga askund. Ju lutem mos shpërndani informacione të reme. Nuk dua të them asgjë më shumë, por nuk do lejoj që gënjeshtrat të ndikojnë tek unë." Një javë më parë, ajo njoftoi tërheqjen e saj nga noti me një postim në rrjetet sociale. "Tashmë është zyrtare," thot ajo, "po tërhiqem nga noti. Falenderoj të gjithë për mbështetjen dhe më fal Paraguaj." Ka shkruar ndër të tjera në Instagram. Alonso mba një profil mjaft aktiv në Instagram, duke postuar foto dhe video nga pishina, ashtu edhe nga përditshmëria e saj ku nuk heziton të tregojë trupin e saj seksi.